Thonë njerëz dhe publicistë, shkrimtarë të ndryshëm të huaj, njëra më ka pëlqyer shumë. Tha nëse do të hapen historitë e botës, për shqiptarët shumë perandori dhe shtete do t'i merr lumi. Sa qëndron kjo? Po jo, tani janë ca elementë historikë që janë të identifikueshëm, të qartë, çuditërisht ne i kemi lënë krejtësisht mënjanë, nuk i kemi trajtuar. Unë për shembull në këtë moment jam duke u marrë me një temë, me një dokumentar mbi Aleksandrin e Madh. Ë në vitin 1926 shteti shqiptar ia vuri lekut lek pikërisht prej Aleksandrit të Madh. Dhe leku i parë ka patur ka patur Aleksandrin e Madh në njërin krah të të, të faqes së tij. Sot ne kemi frikë ta përmendim faktin që ai nga katër gjyshër tre i ka ilirë. Ë dhe si historia e Aleksandrit të Madh, ne kemi frikë të përmendim edhe elementë të tjerë historikë, po marr një rast, ë revolucionin e famshëm të vitit 1821 që, që çoi në krijimin e shtetit grek. 90 nga 100 heronj janë shqiptarë. Tani ky është fakt, është i dokumentuar, është i qartë, ashtu siç nuk e di, për shembull që fakti që qyteti i Manastirit ka qenë kryeqendër e rilindjes kombëtare. Ne nuk mund ta mohojmë këtë gjë sepse janë dokumentat që e thonë. Pra, nëse ne arrijmë të njësojmë institucionet tona shkencore, të bëjnë një punë më të fortë të paktën institucionet, dhe të mos kenë drojtje t'i tregojnë gjërat. Jo vetëm t'i tregojnë gjërat për shqiptarët, por veprat të prodhohen, të botohen në çdo gjuhë të mundshme për t'i treguar botës atë që në të vërtetë jemi. Atëherë gjërat do të jenë shumë më të thjeshta. Mos presim që bota ne na njeh kaq shumë. Më ka ndodhur pafund gjatë udhëtimeve të mia të flas me qytetarë europianë dhe t'i tregoj për shqiptarët. Sigurisht nuk i njihnin. Dhe më pas fillojnë dhe mahniten nga kjo histori që kanë shqiptarët. Histori që nis që në krye të herës. Pra, të paktën institucionet shkencore duhet të jenë ato që duhet ta kenë më të thjeshtë për të njësuar qëndrimet sa kohë historia është e njëjtë. Dhe ne mbajmë përgjegjësi të njëjtë përballë saj. Mhm. Në gjithë ato vende që ke shku ke vizitu, për ata që nuk kanë folë shqip, si ke zbulu dhe hetu që janë shqiptarë? Po tani... Na kem disa karakteristika shqiptarët. Patjetër, një nga, një nga udhëtimet më interesante, në fakt ka qenë, mm -hmm. ka qenë vjet në Srem, mm -hmm. Unë kisha ca të dhëna të vjetra, të shkruara nga disa profesorë nga Shqipëria, që kishin kishin shkruar për lëvizjen e kelmendasve drejt zonës së Sremit, që për ata që nuk e njohin është përtej Beogradit, ata sigurisht kur u zhvendosën atë kohë nuk u zhvendosën në zonë serbe, ishte zonë austro-hungareze, pra u zhvendosën për të qëndruar më të sigurt atje. Më pas ajo zonë u kthye në Serbi e tjerë. Dhe kur kam shkuar ishte e dhimbshme, domethënë, sepse për atë zonë flitet shumë pak. Ato dy fshatra që ishin atje ishin shqiptarë në masë dërmuese, por deklaroheshin kroatë, pavarësisht se në në thellësinë e zemrës së tyre po të flisje e pranonin që ishin të ardhur nga zona e Kelmendit. Dhe të tillë ka pafund, ka nuk e di, zona e Tivarit për shembull që sot është e asimiluar plotësisht, i ke shqiptarë që të flasin shqip Dhe ai thotë nuk jam shqiptar. Është zona e Rekës në Maqedoni që janë të famshmit ortodoksë të Maqedonisë që nuk do të është nuk është aspak e habitshme që ata tregojnë që dakord thotë gjyshi dhe gjyshja fliste shqip, baba dhe nona flisnin shqip. Po mirë i thosh, çfarë je? Thotë maqedon. Pra, ka dhe një lavazh të tillë që është këtë presion që është ushtruar. Njëjta gjë ndodh me arvanitasit. që janë mbi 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 2 miliona apo dhe më shumë në në Greqi. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me ta, një lavazh që ka filluar prej shekujsh dhe ata sot mohojnë identitetin e tyre. Domethënë, ë sigurisht unë kam shumë për zemër e kam thënë edhe herë të tjera. Sanxhakun e Pazarit të Ri. Është një zonë për të cilën flitet nuk flitet fare, pavarësisht se aty jetojnë, po themi, mbi 200.000 shqiptarë. Po flasim për një zonë ku ti vërtet zyrtarisht i ke të deklaruar boshnjakë, por ti nëse shkon në shtëpitë e tyre, ata që të gjithë të nxjerrin fotografitë e gjyshërve dhe stërgjyshërve me plisa, me traditat shqiptare, pastaj edhe po ti po të shkosh dhe më tej, t'i kërkosh ndonjëri shiko, më tregoni dasëm që keni këtu dhe ata të tregojnë që janë të njëjtat të njëjtat këngë. që që ka dhe dhe shqiptarët në Kosovë apo në veri të Shqipërisë. Pra, ë është e dhimbshme, për mua ka qenë vërtet e dhimbshme shumë nga këto udhëtime, sidomos kur kam patur rastin të kuptoj që ka shqiptarë të mirëfilltë, ka shqiptarë që vijnë nga familje tipike shqiptare dhe për fat keq, për fat të kësaj shplarje, për fat këtij presioni etj etj, e mohojnë identitetin e tyre shqiptar. Ne kemi pas, fal që veç deshta me po, me po, lidh me Marinin. Po. Do të vizit dy tri herë në familjen nga Sanxhaku, që ata nuk dishin me fol shqip, folshin do të boshnjak që se as serbisht as se, se kuptej theksin mm. cila është ajo, po si të nija gjuda, si sllovenisht, si kroatisht, si boshnjak që serbisht, serbisht, po, po, do të që ta na thëshin vllazën neve dhe e praneshin do të që janë po që e kanë atë frigën, do të e, e presionit dhe dhunës që kur të kthehen vend vetin për me që njëjtë njëjtin gjë më fal edhe me do të me shqiptarët në Greqi, do të më më ka ra në Gjermani me taku, do të të Janinës, të Igumenicës, kemi punu bashk, edhe i, shumë rastësisht, do të se s'guxojke me tregu, do të pas 3-4 vite që punoj shumë bashkë me ta, do të muhabet e sipër, po thotë, Pa gjyshja jem, tha, flet shqip. Qa thua, re? Shumë, s'po thu që je shqiptar? Jo, tha, s'jam tha shqiptar, jam grek. Masanej, me një shqiptar Tiranës, të, të diskutu këtë temë, pse tha s'guxon me pranu, tha s'guxoj, tha se kanë presion dhe dhunë të madhe ma shumë se se ju tha pe, pe Slobodan Milosheviqi tha këta në Greqi. Dhe shumë e vërtetë kjo gjë. Presioni është aq i madh në zona të tilla sa ti nuk shkon dot edhe si turist. Dhe të kesh një celular dhe të përpiqesh të filmosh. Mund të mos jesh i asaj zone, mund të mos jesh po themi me detyrën e gazetarit, por sepse të pëlqen ajo zonë ti je duke filmuar. Edhe në atë rast Do të gjesh menjëherë autoritetet që do të vijnë të të shoqërojnë për të kuptuar mm -hmm. se çfarë ti po filmon, pse po ti filmon, cila është arsyeja që ke ardhur etj etj. Është një, nuk e di, një institucion frike i ngritur në atë zonë, sa ti habitesh që në 2020-ën ka një një funksionim të tillë të institucioneve ku njeriu nuk deklarohet dot atë që në të vërtetë është. Dhe jo vetëm kaq, Po ku një njeri që mund të shkojë si turist, shihet me syrin e dyshimit pse ky po filmon, duhet të ketë një arsye etj etj. Pra, kërkohet me përdhunë që të mbahet e fshehur historia. Por ti historinë mund ta mbash të fshehur për një periudhë të caktuar, por nuk e mban dot për gjithë jetën. Të mos harrojmë asnjëherë që ka familje arvanitase.